Shqipëria ka përcaktuar tashmë zonat prioritare për zhvillimin e akuakulturës dhe kapacitetet prodhuese, duke ju referuar studimit më të fundit të Bashkimit Evropian. Ministri i Bujqësisë Bledi Çuçi u shpreh se kapaciteti për zhvillimin e akuakulturës në det është 10.000 ton peshk. Ka pasur mangësi në një planifikim më të mirë të këtij sektori edhe të një strategjie më të mirë të këtij sektori. Prandaj ne bashkë me italianët kemi bërë studimin me Bashkimin Evropian nëpërmjet fondeve të Bashkimit Evropian, kemi bërë studim pikërisht të gjithë sektorit dhe kemi arritur në konkluzionin që kapaciteti i Shqipërisë për akuakulturë është 10.000, rreth 10.000 ton në det. Dhe po të fusim këtu pastaj dhe në uret e brendshëm, pra akuakulturën nëpër rezervuare dhe liqene artificiale, atëherë shkojmë rreth 15.000 dhe mund shkojmë deri në 20.000 ton plus të prodhimit të peshkut. Studimi parashikon që koshat ku rritet peshku do të largojnë nga bregu duke rritur cilësinë. Ne kemi pranë si Greqinë dhe Turqinë që janë kampion përsa i takon akuakulturës, por me gjitha të produktet tona, pra sidomos të gjirit lorës, konkurojnë densisht në tregjet italiane. Aktualisht nga subjektet e akuakulturës në gjirin e Vlorës, prodhojnë rreth 3.200 ton peshk, ndërsa investimet e kryera në stabilimentet e prodhimit vlerësohen rreth 25 milion euro. Tendenca zhvillimit të akuakulturës në bot vlerësohet me rreth 20% rritje.